Nuk e dini sa është ora tash, normal se s'ja u tregova. Edhe një të më pas, po du me fol shqipe shumë, me zot lartë, për shkak se ora është 1 i mbrëmjes. Edhe shqipe, po du me këshyr disa, apo videot më të frikshme në TikTok. Mos më besoni që shqipe sa është ora, 1:05, edhe po, është mbrëmje. Normal, pe dini, jam është shumë, qysh, Rosa nuk konë qëtu, edhe dyqysh zdi bro qysh jam të uni, okej? Kështu që, ta shem shqipe me videon e parë. Vetëm i kum pa shqipe në TikTok edhe vetëm jam të himi këshyrë ren. Mirë, po para se me vazhdo shqipe, po kam qef me fol pak për këtë faqen e mirë që thirret Eldorado. Një faqe shumë e mirë, shqipet e mia, ku mundi me gjetë gjithçka për lojën tuaj. Për GTA 5, Valorant e kështu me radhë. Domethënë i keni me qindra lojra që ju mundi me marr gjëra prej atyre lojra. Që ju me marr gjëra për ato loja. Për shembull, nëse unë do me ble diçka, do me ble një Disco Bee për Roblox, domethënë ta lojë Grow Garden e preki kështu edhe muj me ble pastaj që ton, që muj me ble. Edhe pastaj e kam lojë. Që është më e mira kësaj është se secili shit që është në këto e ka domethënë 99% votën e mirë. Domethënë secili shit që e shini e ka votën e mirë që është i sigurum. Gjithashtu kjo faqe ka shumë siguri të madhe, nëse dën diçka me ble dhe nuk shkon, këta do ja u kthejnë juve paret në konto apet. Gjithashtu nëse ju në vejtet ndaj dim do i keni këta 24/7 aktiv për me ju ndihmu juve. Gjithashtu që se shkoni te kjo faqe me e pa se sa e sigurt apo sa vota pozitive i ka Eldorado deri to e pa se i ka 4.4 vota, dhe me thonë 90.000 kanë votu që i ka shumë të mirë, dhe me thonë shumë e sigurum faqe. Dhe me thonë që se shkoni te ky linku i jem apo e përdorni kodin ABOZA, ju keni me marrë shqipe 5% zbritje në gjithë shka që do që ju bleni te kjo faqe. Kjo do ishte amazing bro për Roblox, çfarë rastësie. Por që kjo po bëhet krejt në spital apo? Ja, unë po shqipe shumë video me që si fantazma. Edhe kur im ka një vogël shqipe kur i kom pas 5 vjet, 6 vjet, i ka bo një person ka bo që si video i qitë këtë top 5, se di shu thirë, kënë se fantazmja e shpëtë njerin prej makinës, kënë se për me shkel makina. Tjetra njeriu kërcen pi tetit kat e kop fantazma e shpëtën. Kom po shumë për dyqysh. Une që ta të fantazma shqipe që dalin që si video, oke, ky doktori. Oh my God, bro. Oh, okej. Okej, që kje funit shqipe, dyqysh mundet më konë edhe shumë e vërtet. Për shembull, ky doktori e ka pa një beb që i ka i dikuj pi dorës edhe thjesht është e ecë, adin ama pet scary bro kur pe menon. Kur e menon se ku e ka nonën, bro, qon kjo video tjetër kështu. Bro, s'po di shqipe qa me thonë për këtë video, bro. Që kjo po më shtin më shumë me kesh. Oh my God, sa në është për me kesh, më sa është i smund kjo. Kuku. Shqipe më falja mu. Shqipe që kjo video shkon të kategoria e horrorit, dhe me thonë këtu hashtagat janë të horrorit. E unë e po keshi, ma bën një Allah shqipe. Vesh diçka shqipe mjau qaru nuk është kinse është i smun, se i na këto me këshu që po the nuk është, është thjesht njeri normal, po tash se dja është aktru ky vet, a në me i ka i i sen trup, a din. Okej, që apet edhe një kësi video me AI shqipe. Oh my God, bro. Imagjinoni shqipet e mia jeni jeni në shtëpi, den edhe e nini shqipe zilën të dera. Edhe vetëm kur shikoni aty në derë ose ta je bira dhe e këshini qështu për personin. Që kjo inteligenca, bro, unë po tham shqipe ka me na tranu. Imagjinoni në të ardhmë shqipe kur kanë me bon që si loja horror. O familjon. O rob sa më ka tut. O nunën. Bro, është ora 1 që që thash. E thot mi ka shti pasha Allah se s'un po bërtas. Kuku. Ah, no hell, bro, what? Qysh ju thash e shqipe? Imagjinoni bro. Po qysh mundet bre nonën që si grafike me bo kjo inteligenca? Imagjinoni be çfarë loja kanë me bon të ardhme me që si grafik, bro. A din? Na, bro. Një video tjetër shqipe. Oh shit, bro, qa më kjo ujk? Oh. Oh, bo. A pe dini shqipe si kur cila loje? A dini atë lojën Garten of Banban, shqipe? Se pi bjen pak me hin kalojnë atë, më falni amo. Sikur qaj kur që në kom, a din? Ai Banbani kuq, shifne? Shifne? Edhe syti ka sikur ai. Bro, mos është në një referencë ti ose si ai Freddy Fazbear. Ah, no, bro. Oh my God, kush më ka dol. Shqipat e mia që kjo rosa të merrohet për qëto. Oh my God. Që erdhë rosa, shqipe, edhe e po. Okej. Që kjo, shqipe, është një ndër filmave, një ndër serialeve më të frikshme. Nuk e di a e keni po në që se nuk e keni po kur, ju kisha thonë, shqipe, mos me po, edin? Nuk ja vlen, nuk ja vlen, shqipe, nuk është ky. Qysh me thonë, adin, une ja kum pa disa pjesë, adin, ka të bëj shumë me islame që si se i thjesht mos e shikon, adin, tash ka filma alo ma të frikshëm, amo, adin, s'di, bro, ki plet menime pastaj të këshia. Okej, tash një video, shqyr mo një video kështu tamam, adin, You see another person that looks identical to you. Run away and hide. Okej, kjo vajza është të shkue në dhomë të vetë për me fjet. Ka po diçka. You E ka po vetin, shqipe. Se bash ky far voice që këtë fol, thanë që ose e shet dikën që duket sikur ti, që thirrët doppelganger, atër këta t'jashtë të thënë, shqipe, doppelganger, ndërsa na i thojna ose edhe na i thojna, shqipe, gjin, edhe ose qështu diçka. Apet një video, nuk e di. Okej, kjo vajza koka të ly, të i ly boost. Bro, inshallah s'ka në jump scare, shqipe, se valla është vonë, bro, s'po di, s'po du me këshu kësi video për nonën, ja, kosha. Oh. Okej, kjo pas ka shku kinë se me fjet edhe. Kushon, kjo o motra vet? O motra vet, a? Ah. Nona vet pas ka ardhë me ja nal dritën. Po, bro. Ah, Okej, është bo mromje tash. Kush ke aty? Oh my God, dikush është aty. Oh my God, dikush është aty. Oh shit. Oh my God, e kum dit fashallojnë, e kum dit se diçka ka me m'dal. E kum dit, e kum paraprit. Oh my God, okej. Okay. Më duket që kjo bën vesh si video që ky personi. Në video tjetër. Ja ka kajt nonën kjo inteligenca, bro. Vlla shko. Po tham, sen, a besoni, shqipe, diçka se apet po lidhet me inteligencë, edhe pse e kom po videon e kalu me këto, thjesht, a në to e po, shqipe, as njeri, sun po mundet me kriju video aq të frikshme me program, se sa po krijen vet inteligenca, bro. Jo tjetër. Është pak. Okej, nuk e di, veç jam të dëgju zona dhe është një poster i një fotoje prisht. Oh my God, okej, kur gjonë s'ku ka konë vesh. Okej. Oh, hell no, bro. Po ma qenë malli si kur ajo loja Granny, shqipe, a din? E, që, këtë si ajo loja Granny, a din? Qka të të thot ajo kinë se që du të me bo, a din, që të njek ma të farë? Vetëm që ke pak ma nyshe, normal, nashta edhe nuk ka të bëj kur gjo me ato, amo. Por që shpinej që në shta vid. U ka zhduk. Për mas e ka, oh my God. I dul, oh shit, sa got. Oh. O më, a i në të e po, qa e pas ka, shqipe? Po t'jep ka shpageta me hongër me zërë. Gjo që unë, shqipe, jam shumë fan si shpagetave, nuk e di a e dini. Shumë jo shpagetat, në. Edhe ti qysh, po t'jep ka me zërë me hongër. Bro, unë e, shqipe, ma kish bon qështu dikush horror, unë nuk isha thonë jo me hongër shpageta. Tash në varet me çka i ka bon këta, normal. Tash një video pak ma nryshe, kështu tamam. Bro, tash ka njerë me nën një kosha nuk jetë e dita është AI-ja është e vërtet, bro. Ky AI-ja po më shkon nerva, pasha Zotin, s'un po gjenë, bro. E të pak, po normal. Edhe nuk muj me thonë që janë frikshme, bro, kur ky personi, që ky personi, shipe, është tu e pa këto, edhe po bën video, edhe ose nashta s'on tu e pa, po, bro, është tu e pa, bro, kjo thjesht është tu bë video, edhe ose, edhe hype ja bën. Okej, nuk e di, shipe, qa me thonë, për qësaj, për s'jam të kuptu se qa on të dosh që ky me thonë që ky personi. Okej, një tu vozit. Vetëm pak tash natën, e pas kanë shkrujt shtrik. Oh my God, bro, okej. Edhe kjo mundet më konë AI, shipe. Edhe normal, bro, që s'ka të vërteta që si sene. Edhe mos ja ka e nonën, vlla, shko. Jo, be, bro, se A pëshe? Ha? Jo më njëri për një me ku ka vesh që të ecë. Është të ecë mbropa. Okej, jo. Shqipët e mija, që kjo nuk është AI. Është e vërtet se ndoshta s'un po mundi me po. Është një femër të ecë, a din, me dur, kështu kur të ulesh këtë në tokë, në asfalt, edhe ecish me dur mbropa. A din? Edhe pas ka vun që tu mas kokës e ka vendos një mask. A din? Që pjashau në maskën edhe po dan me ecë kështu, nashta jenë shok. Edhe e kanë bon. Amo, gjithsesi, shqipe, nuk i dihet të, bro, se a din që puna këto. Puna është se natën, shqipe, kanë thonë nata s'ka i spot, edhe kur, bro, s'mund është me ditë se që je, imagjina je të vozit edhe e sheq ato. Tash një tjetër të shku në podrum. Eh, për në podrum, shqipe, muj me thonë se janë shumë do të vërteta në podrum, për shkak se unë e, shqipe, me tregu drejt e urrej që unë e urrej, shqipe, shumë podrumin, po valla. Në përgjithësi podrumat, si në loja, si në filma, si edhe shpi tren që ose ndrejt që shqipe në tarë, ma kur s'kam qef me bo podrum. Shumë. Ose iq, ose s'kam qef me bo podrum, ose e bëj një podrum të bukur. Ti është modern, o bro, ajo të vjetër me lonë. Okej, disa momente të frikshme që e në kap në kamerë. Okej. Është një kukull, tu ja dhoni kësi varë lipinze kukullës, edhe ja futi. Është pak. A foli kukull? Oh! Oh my God, gjak pisyni ti ka dal. Oh my God, no way, o vlla, shko. S'po muj me kuptu, qysh ka mujt mi dal gjak. Itu Okej. Sebuah jin eh sebuah jin eh sebuah jin seekor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ah, nyalain mobil yang, bayang. Nyalain mobil yang. Nyalain mobil yang. Pocong. Bro, se di unë e kam me mujt me fjetë sonte. Pse marë, shipe, besemni se kjo është një challenge për mua, bro, pasha Zotin. Ora, që sa u bon ta, shipe, se mos po menani mos e kom fshty në video në najsen, prit, që? 1:38, me thonë një e diçka ja nisa me bo videon, nuk muj me dita ka me fjetë sonte unë. Po më konë, Itu i ka po, shipe, është ndodhur tani në Filipin, a në Singapur, e, në Indonezi. Jin eh sebuah jin. Se në Indonezi, shipe, bon shumë do filma horror edhe musliman janë atje edhe shumë ka që si sena. Seekor. Që tu është që ajo e bardha, shipe, që po ecë, që tu që ai në to e po qëtu, se nashta nuk e keni vrejt ma herët, shifne? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my God. Si asi kufom, gjenaze e vesht e bardha dhe tu ecë. Bismillahirrahmanirrahim. Qërne, tu vrapu. Bismillahirrahmanirrahim. Ja, be vlla, shka, mos ja ka një nonën me kësi sene. Bismillahirrahmanirrahim. Kërë, a në të po këtu, që këtë që po ecë, kërë? Kërë. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah! Okej, nuk di qa me thonë, shqipe. Tash une, s'pa tham, shqipe, që është e vërtet, apo më kuptoni se. Mojnë këta shok janë, a din, shok me zvete edhe bëjnë diçka. Unë po të qëzaj, po bërtas, hajt ti anena vesha me të bardha, apo më kuptoni, shqipe, hajde të bëjna viewsa. Amos, po them që edhe është ashtu. A din, një tjetër tash. Open. Okej. You see movement then? Move the light. Yo. Yo. Open. Okej, nuk e di, shqipe. Nuk e di, shqipe. Amo një, s'po di as qa me thonë për një person apo një krijes. Vesh e heki këtë farë perdën, këshyri pak edhe u zhdu kapet. Amo mu po më intereson, bro, qëta video kur pi bëjnë, dyqysh ku penzerrin këta telefonin bash në qatë, apo më kupton që po më në shqipe, bash në qatë moment ku penzerrin këta telefonin me në qizu, ku pe din se qa ka aty, ose qa aj, për shembull, ku pe din fix ku pe man ky me telefon, aj pe zgot kryt. Okej. Freaking out. I'm showering right now, and someone literally just fucking came into the bathroom. O, nuk të sëm ka tut, o, kuku. Bro, kuku, kështu në beshipe me çka mundet me tut njeri. Po thot ky, jem kon të u la, të bë dush edhe dikush më ka i në banjo. Edhe ke aj farë, shepat aj hasbulla, kush ke aj. Freaking out. I'm showering right now, and someone literally just fucking came into the bathroom. A është i vërtet, a është figurë, kësi farë plastik. Do këtë është poster, nuk është i vërtet. Okej, një tjetër. Në spital. Pse për shumë dosene, opa. Pse për shumë dosene, që edhe ky po thot kush o? Që, bro, të po, këta po friksohen. Bro, pse pe bën qëtë video që kjo shumë reale tash? Edhe pse unë s'kesh të besu njerë. Edhe i vogël, bro, sikur fëmi. Nuk është i madh, edhe këta adin që ky që ka filmu, po thot diçka ka që atje. Edhe këta po qojnë e po ikin diçka, edhe këta po e ndjejnë, edhe nuk e di be, bro, shumë po ka video, bro. Shif në aty nalt. Si fëmi, si i vogël, adin. Nuk e di amo pse gjithmonë shqipet do video që bëhen të vjetra, që në konë ma erë, që në bëhen më shumë të frikshme. Se ma erë shqipe nuk kanë ditë për shembull me bo video edit. E kam fjalën për para 20 vjete, 25 vjete, ku vetëm se kanë dalë kamerat atëherë edhe njerëz kanë filmu shumë sene edhe s'kanë ditë që është editi. Le mo inteligencë ose diçka me rrejt. E ka pas shumë, unë që aty në shumë i besoj, shqipe. Për shife kuklla pe këthejnë kryt ka kjo. Edhe kjo pastaj, shqipe, po bërtet. Bro, qa mundi mi thonë, shqipe, që soj se ka erë të rëqat të trupit, bro, po më kapi, oh my God. Se di, shqipe, as, se më të e këshyrë natën, pasha Zotin, që thonë, po, pe baj për ju. Kukllat, a mujnë be, bro, kukllat? Bro, no way, mos ja ka e nonën në vlla shko. Po ma që. Po ma qënë mallin e. Na, bro. Po ma qënë mallin e Chuckit, shqipe, ku pishe që ata kukllat. A din Chucky ai fëmija. Për që tonë, shqipe, edhe thënë që në pasqyre s'bën natën më këshyrë. Tash s'po thëm që na me bo me shku për një men në banjo në ndollë në sen, amo nuk e di pse thënë që në pasqyre natën është një farë legend, një farë mythi, pas di qysh me e perceptu ose me. Bro, që ta senën pasqyre mujnë edhe mi bo me edit. I bëjnë klon video, se unë e shqipe ku jam konë ma i ri ku më bo video klon, a din, veç dosha me ditë se qyshon. Për shembull, e vend telefonin që tu ku jam une, e bëjnë në një video, për shembull, t'ja bon që qështu, nuk e le, pastaj nuk e lëvizi hiq telefonin pi qitu. Pastaj unë e pitë që ky veni shkoj te ky veni tjetër onash, edhe bëj me gjeste. E tani bëhet, kinse jam me një dhomë, dy tavolonta. Amo nuk bën me lujt telefonin, momentin që e lun prejet këtu këta far segmentet e pjesë knena edhe nuk del qysh. Amo then, oh my God, bro. Amo apet be, bro, scary është. Kur pe menon ti që shqipot e mija që Ja, që to ja ke kajt nonën, ja, që to ja ke kajt nonën, unë t'i lot durt me më këshyra i mu pi pasqyrës me thonë, a o lodhët a o lan, loj, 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 mirë, durt me shampon, edhe që ku e ki peshkirin që ty, ja, vlla, që mos ja kajt nonën ashtu, ja, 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 shqipe, qëta janë montazh, edhe thjesht i bajnë kinse, që ju thash unë e klon pojnë. Ja ko, Më që shën të kris, ky far. Bro, jenë të kris keramikat, pllakat. Nuk e di, bro, mo. Shife, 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 kush pes gotë krytë aty, qajsen, me. Qaja e para pak në quditi, bro. Që pi kris keramikat. Edhe shtu ka diçka, po s'un po muj fort me pa. Okej, u vrapu të sene të bardha. Bro. Qëta, oh my God. Nuk di, bro, vesh jem të këshyrë shqipe edhe në menën teme është të. A din, shumë kom mendime edhe frikë. Okej, një video, policia. Jezu, jak to ona tak warczy? Jezus, się głowy nagle. Okej. Ja pierdzielę. Bro, edhe, do me thonë që tu shqipe s'besoj që No, totalnie. Pierdolę, ja dostaję tylko 5000 zł, kurwa, pensji. Idź pan do. Uważaj. Po dojnë shqipe, besoj që për kuptoni këtu poshtë. Një grue, një femër, si drejt, si as, do me thonë, jo drejt, për të shysh, që ka punu me drejt, që tu brenda, këta policia i një të e po që po tutën me i brenda, ky far, ky kojshikja që po inqizon, pi të regon pak a shumë qa ka një, qa. A dhe në këta, ta shtyjnë pak video në mo, a dhe që po s'kanor tash policia pi mas shtëpisë, as di diku edhe. Hajde pi thënë që, hajde dil jashtë pi thënë tash. Kanë ardhur, bro, nuk e di amo. Imagjino shqipe kur të friksohet policia me i do vene që çdo dinë se puna nuk është mirë, a din. Kur policia nuk mundet me hi. Bro, kjo paska lujt kit, Kamil ka emrin e paska. Që janë të bo me dritë shtu. Pja bëjnë nashta policia me dritë shqipe për. Që tash e posh pak, shifne, shifne. Që shpi duket kryt. Që, ajo thash grua i shqipe, e kem duket e paska myt dikon, është ngjarje e vërtit duket për qet. Ngjarje e vërtit shqipe. Që kjo ku ka shumë scary bro, që kjo është shumë fucked up, ha, po valla. A ty ją widzisz? Që kjo shqipe shumë fucked up ku ka sa dhe komentet që pe lexoj knena ju nuk mundi me pa se i kom hek shqipe shoku i privatësisë mos me asi adin. Ama po shkruajnë që ka ngjarje e vërtet. Një tjetër shqipe. Bro, a muj me këshirë që to mos po del nej jump scare. Bro, ko me ardhë diçka pi poshtë, shpejt, unë e di këto cen. Shqipe boni gati. Moc, mër koka, moc e vërtet. Oh, bro. Ku, shqipe pasha zote, a din, e kum prit shqipe thoshem veç diçka kur del në kamera, a din edhe thoshem ja kum nal zonën se e disha thosha ka me bërtit shumë. A mu dul moca. Imagjinoni për shqipe qysh stutën mocat be nonën. Imagjino edhe plus moc e zez. Mocat e zeza shqipe. Në përgjithësi që ka thënë për kafshët e zeza që janë këtë zeza shqipe, thënë që inë gjini mrena, e se në vena atë kësi amo. Plus qa po bën moca në podruma, bën me ditë shqipe. Në terë. Qy? Është shumë e reale që kjo video, dhe me thonë thjesht një macë që kjo femna e pas ka në shtëpi, amo qa po bën podruma bro, shumë një pyetje, edhe shumë një pyetje e thjesht. Okej. A, mu dak, jo mu dak, po pe di që ke qashtu, a mo. Që që të do të më kanë montazh. Kinse kjo gruja ka vdek, që kanë lërë këta me pa, që foton e kënena kja pjo pësujt e pekëshyrë këto. Get the fuck out of here. Mos na luj shqipe këto jajën. Bro. Janë të sene tjera, mo. Oh, a e vrejtët? Që kjo shqipe, a e vrejtët? Ke një farë si. Okej, do me thonë për që ke para është fake shqipe. A din shka, 100% fake. Që ke para. Thjesht e kanë shtin këtë grua, këto i kanë thonë aktra pak të marrë bit të viewsa, as nuk kanë shky funeral, a din. Amo, që ke e dyta shqipe, që ke e dyta ma shumë se e vërtet po duket. Tash e shini. Jena të e po që tu kësi farë në lloj e robës, edhe këta kërkush s'pe vrejnë në arkivol. E ky beba po dën me kop, edhe thjesht up po i mrena. I dekmi nuk kop në sen muaj, a din? E që qëto po do me thonë se vesh fëmija, vesh që ky beba e ka po. Ka dosh me kop. Se beba shqipe ju e dini që beba nuk din me aktru, fëmija. Ku po di fëmija me aktru? E ky në të po që po të për një me që to me kop. Se ti shkon ai burri i madh, ai di qysh me aktru, kinsa din po do me kop. Amo beba s'din, e di qysh pe bën që ton që me të vërtet e ka ngrejt dikush. Apet po them, kobusi e ka ngrejt, nashta naj kush naj burr që ne na amo apet. It's fucking scary. Okej, edhe që kemi të bukon scary për shkak se janë mbledh plot njerëz. Janë mbledh plot njerëz me hap një arkivol. Ti shkon fake, kishin ardhur veç 2-3 veta. U, veç shkak që kjo thjesht e hapën edhe u kry videja, a? E qa ka scary këtu? Nëse që janë të e hap shqipe një kësi arkivol. A dini ata që kanë qenë ma irët në Kinë? Ata Shangoj, ata. E nështë për që aton scary është. Okej, pastaj tjetrën këtu, oh, okej, që kjo është ai? Që maca ku ka një shqipen mur aty? A macën e nënës, oj mac! Macu! Oj mac! Edhe për që aton shqipe, s'po di që me thonë. E tjetra, oh, dikush të shiku pi aty. Aha, okej. Ky me këta manikina të dosh mi propozu martesa. Ajo, mja shu dritën. Kush ke që aty, bro, vish pak. Kush ke që aty që ke t'i ro këti? Ah, okej. Edhe që tonë shqipe, ta shojmë. Do dosh me bo video ky, selfie edhe i hapët di. Më shpak, qysh me një vend pi hapët dira. Më shpak, nal pi hapët dira, por s'pi hapët dira. Ota, kosha none. Po familjen e mutit, ata kinezën e nonës. Edhe e disha, më vllaj, e disha, po valla, e disha që ka me. Ja, po s'ka me ma po shqipe, mos me mujt me fjetën e sonte. Shqipet e mi jam me që ka që në pe përfundoj se ma shumë s'muj me këshyrë se së më zë si shqipet gjumin janë një dit pastaj s'muj marrë të rezi. Shqipet e mia kjo ka qenë që se ju ka pëlqya ko mësi me bo lojka. Në që se bon shqipe 5000 lojka, ju premtej se apet ko me këshyrë video tjera ko me gjithë, alo ma interesante. Mirë po në që se bon 5000 lojka, okej, ju rujt zoti edhe bye bye.